zgjidhje dhe njëse për shkrylin, do vendosë fati reformës në drejtësi. Jo. Sa tjetë më pështet PS-ja nuk bëhet drejtësi. Po të në mëndë të mendosë dhe i PS-ja, pra? Jo. Sa tjetë PS-ja më pështet nuk bëhet drejtësi. Dinjo opozita dhe ta rrugullaj këtë punë. Po. Po. Po, mendoj. Po, më shpilo pa, se? Të shpigoj se drejta saj janë të gjitha institucionet, të gjitha marveshjet që janë, të gjitha për drejtësi, pa drejtësi, ku mund të shkojmë? Kemi ku shkojmë? Jo. Para një viti, populli kishte shumë besim. Tani besimi ka ikur. Ka ikur. Akoma ky vend drejtohet në Gjiri Larsit. Kjo është fatkeqësia më e madhe. Asnjë politikan nuk është dënuar dhe nuk do dënuar. Mbroj njëri tjetrin, edhe shikojmë edhe qeveria Rama që pati shumë besim populli, aktualisht në tavolinë është thjesht nuk ka sjellë asgjë në tavolinë e shqiptarëve. Asgjë. Megjithatë Rama ngelet më mirë, duke ditur se ka përballë bandën e Salih Berishës, e thot Mustafa Nanu para 2 vjetësh. Ai ka qenë është i krahut djathtë, ka qenë kryetari i PD-s Krapar, e thot sa të jetë përballë Salih Berisha dhe Lul Basha, Rama duke nga në bukë me djathi ka të fitur asgjidhjet. Vetëm se unë dështoj e nje që Rama do i shikoj shumë gush si vjetë. Do i kuptoj se popli nuk e do. Dhe s'ka se lgjen të avolinë, me gjitha të ngellet mi mili. Një gja, me këtë reformë që i ka bo Edi Rama, shqyrë që i ka bo, se në këtë deshë, gjitha reformët që i ka bo të mira shumë. Ora, që të ndrojmë në reformë, të shri, e bani për bukuri. O, o, pa kushtetot, pa, e, pa kushtetot, pa gjykat lartë, pa gjykat të, ashtu, të, edhe, pra jo, nëzore, pra ne po të themë, jo, jo, për shqyqy që i kemi qo, pa kushtetot, pa, pa gjykat lartë, pa, tjetër, që të themë tjetër? Drejtësi. I reformës, po pra. Që të vinë në grup të gjithë ata që kanë abuzuar. Ata, unë nuk e besoj kur atë se janë të gjithë në bashkëpunim njëri me tjetër, të gjithë ka përmëntu dhe të gjithë kanë mund gjepët me miliona. Nuk e besoj. Pra, dhe ti me? Ja, dhe ketë shumë pak. Shumë pak. Sa për sy e faqe. Këshu imi, e kemi popull atë. Kemi jetu edhe komunizmin, edhe demokrati dhe po i shofim rezultatet. Shiko, do t'i jap një fjallë shoku të Rama, shoku se kjo tjetër nuk është, që t'iki sa ma parë mos t'a kapin me drunë, po t'iki sa ma shpetë, t'iki sa ma shpetë. Bravo t'kjo. Ashtu, ka që i kërëm. Pa tjetërë, s'ka qancë tjetërë. Nuk ka atë të qanësë më shkëmbe Shqipëria. Unë dua ke këtu nuk kënë arretisi ma njerëca, dorin këtu, këtu ka futuro. Kapisci? Questo è la bella posto più bello del mondo. Ti e di sa njerëz ka iku në Shqipëria në fundit 10 vjeqë, eh? 700.000, ku janë tani populli? Kush do vi këtu? Në Afganistani? Do vi në Bangladesh këtu? Do vi Qinezë akoma? Pse, ma bukru Shqipëria s'ka. Unë jam krenar, pse, nuk është problem për legë, legë bojët. Këtu nuk kam pa njerës pje në rrugë. Ajde në Romë, mund vi në Roma. Ka shumë njerës, flajnë atje në stacione treni, 1.000-2.000 njerës. S'ka në shpia, këtu njerës s'ka shpia. Sa ke shpia, ke 90%. E do legë, legë është problem në krejt botë, erë në Amerikë duha legë. Amerika njerës bëtë ju puna për banu. Qaj jetë me bëtë ju puna. Këtu gëzojnë, ka shikjo njerës, ka problem, kushtë ka problem, ere papë ka problem, ere Biden ka problem, kështë kredi ka, më mirë në Shqipëria, ko e bukur, shkime mirë. Këtë nuk e lejtë alim për Shqipëri? E kam la, po unë jam këtu, ba në këtu në 3 vjetë, e mësova Shqipë, nuk e, unë vina qëntrë Romë, nuk vina fusha. Ti e shqiptar apë italian? Unë jam gjusë me gjusë, ma babë shqiptari, i rogë kam babu. E more vesh, ka në gazeta në Libra në Iroha, ka kënë gazetar i masë, babi, mi e arretisi. Tani njerëz nuk arretisi, ikën, është diferent.
Se ishte koha me retis, diferent. Tani ikin. Pse ikin? Pse? Me shko qa me la pjata në Angli, me bo pune keq. A bo lek. Maria tjesh, argjon jeta për qa, për lek. Ma mirë këtu s'ka. Shko bukura, goca, njerëz e mirë, krej njerëz e mirë. S'ka, s'ka i dut, s'ka njerëz këtë vjelin. Krejt e ka bukur. Zbesoj. Them që do ka koke, do afat gjatë. Nuk është afat shkurtër. Si pas mendimit të arkimit të vërës. Kur do? Si pas mendimit. Nuk gjojmë nga veshët? Sa disa vite, disa vite. Në është edhe i dikatë. Fati i reformës dhe si 25 prill. Do vendoset. Shpres. Ose nuk është vendoset dhe tani? Po pse se politika se ka lënë, se ka lënë politika, po ndërhyri politika në gjyqësore në këto. Shpresoj, shpresoj. Shumë, ky popull, e di që e pret reformën në drejtësi, e pret si atë, si aji shiva tjenë shkëtirë, carasje, të ata, ato fisën dhe madrë, ku po bjene i pikë, në ebi jetë.